Takimi me demokratët e Tiranës ishte i fundit ku Lirzim Bashës ju kërkua të ndalë farsën elektorale të zgjedhjeve për kryetarin e Partisë Demokratike pa kur për parhapje së kutive të votimit. Figura themeluese të Partisë Demokratike dhe qindra demokratë mbledhur në sallën e Universitetit të Arteve i bën thirrje kryetarit të vetë ngrirë, të ishdohen nga ambicia për të mbajtur me çdo kush karrigen e kryetarit dhe të jap rrugën një analize të thellë për katastrofën në zgjedhjen e 25 qershorit. Prish-ministrin e Financave Ridvan Bode, Lulzim Basha në 25 qershor dogji dhe shasin e fundit për pajtimin e demokratëve. Dhe lista e deputetëve është lista e kryetarit. Programi elektoral ishte e kryetarit, edhe Republika ishte e kryetarit, dhe Çatra ishte e kryetarit. Dhe dhe nesërme nuk është një ditë për fillim të rritë Partisë Demokratike, ditë shpresë e Partisë Demokratike. Është një stacion që në bëndë të dëshprojme më shumë. Por, unë për vetën time dhe jam i bindur gjithë demokratët që kanë gjithë jetën në Partinë Demokratike, do të gjenë forca për të ringritur Partinë Demokratike. Ndërsa Malinda Bregu shpjegoi arsyet se të shtunën nuk do të bëhet pjesë e votimeve për kryetarin e Partisë Demokratike. Nesër, unë nuk do të votoj. Kjo është hera e parë ku me plot gojën them, vota nesër nuk ka asnjë vlerë. Lulzim Bashë, nuk e shkatëroi vetëm Partinë Demokratike, por shkatëroi krejt të djathtën shqiptar. Lëvizja jonë, në të vërtetë, do të jetë një lloj rithemelimi i krejt të djathtës shqiptare, ringritja e djathtës shqiptare, kthimi i djathtës shqiptare në rolin që asaj ja ka caktuar historia dhe që nuk mund t'ja mohoj as Edi Rama, as Lulzim Basha. Astrid Patozi, që u dhesh lëvizjen për ngritjen e Partisë Demokratike, ju drejtua me një mesazh të dy kandidatëve në garë. Lulzim, i nuk njite, nuk shkrepe dhe as nuk qele qofte dhe një ditëve. Nuk ka as një shansë që të rilindësh në një herë për ta ullhequr për dënë drejtë fitore. Lëri demokratët të vendosin, ta vendosin të gjë për mes një kare të drejtë. Ndaj, po ta them për herë të fundit, mos hyrë në derë o trimë. Nërsa ti, Eduard, bëjë selam bashkës, sepse jeni qifti pa lundur dhe i martuar me shkuesi në këtë farsë të nevëritshme të zgjedhjeve të brendshme në BD. Në takimin me demokratët e Tiranës, mungoi Josefina Topalli, e cila një ditë më parë akuzoi ashpër Lulzim Bashën si njeriu që përmes gënjeshtrave dhe paaftësisë synon të çojë drejt asgjësimit Partinë Demokratike.